S'e di, sa po ta tha ai në prime, o ndyrësirë. Boll me të vdekurit, boll, qelbësirë. Po le ma ajo vazhdon ha. Mjafton, Rozi. Qelbësirë. Boll, boll, babai tim. Ik ande, ik ande, ik ande, ik ande. Se nuk e kupton ajo. Babai tim, mos e përmend më, se ti je gruaja më e ndyrë në Shqipëri. Ti je gruaja më e ulët dhe ti nuk meriton as të rresh. Kaq po them. Qelbësirë. Ndyrësirë. Ik qaj tani. Ndyrësirë. Ik qaj. Shko qaj. Për babën tim, Ik qaj. Për babën tim qaj sa herë të më doj shpirti Po, mua. qaj. Për babën tim. Për babën tim. Po, Qaj sa herë të më doj shpirti mua. Ja kështu po them. Ja kështu po them. Për babën tim. Për babën tim. O grua e ulët. O grua e ulët. E kam për turp. E kam për turp të jetoj këtu me ty. E kam për turp. Po, ik shko qaj tani. E kam për Ik shko turp. qaj ke do marrë rrëfimi. E kam për turp. Ik shko edhe fli Grua gjumë. e ulët. Shko fli gjumë 3 ditë. Grua e ulët. Ik shko fli gjumë 3 ditë, se aq mban ti, s'mban më. Ti vazhdon ha pas kësaj, jo, pasi i Po ke pse? përmend Për prindrit e çfarë? vdekur, ë. Pse mos haj? Qa halli keti më mos? Për çfarë?